Me deklaratën e kancelarit austriak Sebastian Kurz se Austria mbështet çfarë do marrveshje Kosovë-Serbi, madje edhe shkëmbimin e territoreve, nuk u pajtua kryeministri Ramush Haradinaj. Në takimin me kancelarin Kurz, Haradinaj tha si a bëri me dije se ideja për shkëmbim territoresh me Serbin është e vdekur. Ajo ideja unë kam tregu, ka vdek. Ideja e nuk kërkush, si mundesh një dit, me i thonë Kosovës, se ato mi e glabja një dit, si mundet dikush me dalë, me i thonë Kosovës, e këndi njohi nga Serbia, vështu një avë të tokë. Thonë, a besoni që ndohë kështu në Kosovë? Pra, si mundesh në pak u fi, me vazhdu me folë për do opcionet caktume, pa e zbulu të vërtetën. E vërteta e këtë tyre skenarëve, në fund është, muj me ble njohin prej Serbisë nëse jafim të tokë. Kjo nuk është zgjidhje, kjo është kthim prapa dhe është thirrje për tragjeditë të kaluamës. Edhe kjo është qëllim që ja ku shpjeguar edhe kancelarit sot gjatë bisedës sonë, me respektin më të madh. Për liberalizimin e vizave për Kosovën, kryeministri Haradinaj tha se nuk ka refuzim total nga vendet antare. Pra mos harroni, nuk është një jo për liberalizim. Është një skepticizëm e shtinë në nëndë ditës në këtë etapë kur po flasim tani. Pra nuk ke marna jo për viza, edhe ajo mund tjetë përgjigja, po nuk e ke marat përgjigje, pra është rrezik me shkuna në konkluzione që mund këtë gabime, po mund këtë edhe sfida që ka dhe beja në proceset e mbrenshme, pra mund këtë edhe to, edhe korupcioni, edhe kufitat gjitha, po mund t'jen edhe vetë proceset tjera që i ka beje. Haradina e kishte përgjigje edhe rreth skepticizmit të Austrisë për themelimin e ushtrisë së Kosovës. Edhe saj për këtë ushtrisë, që qëni tani ka plot skeptik në plot tema, po Kosova pashtu du të tregon që nuk është një vend që kërkon mshirë. Ne nuk kërkojmë mshirë, mo, nuk jemi vend për mshirë, ne kërkojmë veç respekt në dërshjel, të sovranitetit tonë, të asaj kush jemë, edhe kuptohet partneritet, pra nuk po kërkojmë për jashku i ma mshirë si Kosovë. Ndryshe, Kuvendi i Kosovës javë më parë miratoi në leximin të parë pakun e projekt ligjeve që lidhen me shndërrimin e FSK-s në ushtri.